Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video këtu te kanali im. Për të gjithë ju që jeni të rinj, emri im është Adisa dhe nëse nuk keni bërë ende subscribe, ju lutem të më ndihmoni me një subscribe sepse është shumë motivim për mua. E nëse jeni pjesë e familjes time, mirë se jeni rikthyer në një tjetër video këtu me mua. Dhe në videon e sotme do të kemi të super çantën e madhe me kaq shumë sende brenda. Që ju ma keni dhënë vetë si ide. Që kur kam ardhur në Shqipëri, më keni thënë pse Adisa nuk i provon këto produkte, shko te këto dyqane, janë hapur të reja këtu në Tiranë. Edhe unë thash okej, okay, do shkoj. Unë nuk jam paguar për ta bërë këtë video, po e bëj këtë video për qefin tuaj edhe për qefin tim, ti testojmë këto produkte, ti shikojmë se si janë. Unë jam përpjekur të marr disa produkte që më mungojnë në shtëpi. Edhe me këtë rast i provoj, edhe nuk i harxoj ato lekët kot, mbase ndonjëri prej tyre do të më hyjë në punë dhe do t'ja vlej me qenë se kanë çmim të lirë. Fillojmë. Të gjitha këto produkte kanë çmimin 1390 lek ose 139 lek ose 1 euro. Do fillojmë me gjën më të madhe. Kur e kam marr këtë gjë edhe e futa në çantë, Maurizio nuk e besonte sepse tha, "Je sigurt që kjo është pjesë e këtij çmimi?" Po, jam shumë e sigurt i thash, edhe pasaj kur erdhëm në shtëpi më thoshte mua që kjo nuk është për njerëzit, por është për kafshët. Se çfarë është, do ta hapim këtu sepse besoj e kuptoni, por më duhet një thik që të hap këtë ngjitje. Okej, okay, po hap me dorë njëri. Maurizio, hajde. Okej. Okay. Siç e shikoni, është një jastek i cili shkruan 100% memory. Paketimin e ka shumë mirë, dhe më të në gjithë kjo qese, është 50x60 cm, po të hapim. Shumë për lidhje. Nuk fryj për dhe? Supozoj të fryj. Shumë gjelët apo do të alëm? Gjelët andesh, gjelët andesh. Nëse është kështu, shikoni pak si është si rrugicë. Dhe të këtë e manual. Së kishtë manual për ta? Jo, s'ka. Gjitha dhe shlere një mas e fryet e asha. Okej, okay, vazhdem me produktet e tjera. Ta dini njerës që nëse këto produkte nuk më dalin të mira, ma ori që do më dënoj, se kam bajtur sot në mëgjese dhe kam hargjuar gjith ato lek. Hajde dhe këtë se do dalin videoja bukur edhe si përfundim. Ja qa mora. Okej, okay, mos gënjemi, ta të durem pak. Bleve një fukë. Sa ty jashtë dyqanit ishte i fryrë? Po prapë, ajo ishte reklama. Okej, okay, njërës, kalem të produkti i dytë, këtët pari një astikun për e lë. Këtë dyqani ka produkte të ndryshme, ka duke fillon nga produkte të kozmetikës, produkte të gjërave për shtëpi, produkte të higjenës, lloj dhe gjërash, nuk e di ti e mërtoj të gjithë sektorët, por unë ka marrë produkte të ndryshme nga të gjithë këto sektorët që a i ka brënda, edhe një ndër ta është edhe sektori ushqimit. Këto biskotat janë 135 gram cookies, shkruan, smile cookies, ku janë të prodhuara, janë kurioze. Dhe më thënë, këto kanë bërë 1400 lek. Ka gjalp, kakao, ka kakao mas, ka laktoz nga qumshi, pluhur hiri, e tjere, e tjere, pas ka shumë përbërës dhe origina është në Poloni. Hajde, Maurizio. Ka 2, 4, 6 sop. Mirë. Shigur është profesionist. Po, urderoni. Do fillim me marimë. Po, si duket? S'duket keq na era. Që nga me M&M's. Do e thome një kopje të M&M's. Si me lagështirë që nga. Po. Një janë, biskotat një janë. Kurse mua më duke në këshu, sigur i ke lën jashtë, edhe këto janë zbutur. Ti sigur ishte e mirë, pëse e le? Zdojtë që më dashë. Qa note e japim? Nga 10, 5. Unë do e japë 3. Kalim të një produkt tjetër, që është ky këtu. Janë tre sende të ndryshme që tregojnë mesazhin, por në forma të ndryshme, me magnet dhe mbi të cilët mund të shkruash edhe mund t'i ngjisësh. Këto mu duken shumë interesante për t'i vendosur aty te frigoriferi, edhe për të lënë porosi në shtëpi. Për shembull, duhet bler kjo gjë, duhet bër kjo gjë. Un kam shumë qejf që të mbaj shënime. Okej, provojmë ta shkruajmë një, paska dhe gomë. Ja edhe gomën, po e shkruaj këtu.
Shikoni pa, kam shkruar YouTube a disa gjo. Edhe do provoj ta ngjis këtu. Unë gjithë. Ja, pra njerës, provojmë produktet, një që më keni mua, nuk e mban. Me zi e mban. Është e rënd. Provojmë të tjerët? Do bie natë, do na tëndi. Kjo e dyta është për juve. I love you. Ah, kjo që ndran. Ok, kjo që në kam e let. Edhe kjo tjetra është për Mauricion. Glibuk. Në dhe ne vetja që nuk që ndran shumë është kjo. Shikoni edhe rëshket. Kurse këto të dyja, bravo. 10 këto të dyja, kjo pak më pak. Këto produkte shumë interesante. Nëse do një të blini, blini pa merak. Jo a them unë, si që nga shumë të bukura. Kalim të një tjetër. Që është ky. Një produkt nga sektori dekorit të ditëlindjeve. Janë tre lule do thoja, nuk e di se si mund t'i quash, nga 25 cm, të cilat varen. Ti hapim edhe ti shikojmë tani bashk. Okay. Lule kartoni. Që nga nësi ato që bën fresk. Ah, mund t'i bësh në disa funksione atëhere. Janë tre copë, unë kam vetëm dy duar, daj po mbaj dy. Edhe shikoni? Këto janë për dekor. Unë byllë ka kjo. Nuk që ndraj njërës. Shikoni u grisë kjo. Këto nuk bëjnë. Kurse kjo që në ka mirë. Nuk u grisë. Kjo që në ka më e fort. Edhe supozoj që kjo varet kështu në tavan për të dekoruar një fes që ju mund të keni. Produkti tjetër është kjo këtu. Po këtu për çfarë morëm? Për të larë gjamat. Për të larë gjamat. Po. Me që se nga mungon të në shti, e morëm që të lajmë gjamat, por bëni kujdes kur ta zgjidhni, sepse kjo goma këtu, në pjesën më të madhe të këti produkti, nuk ishte e drejt. Edhe në qëfëse nuk është e drejt, ti nuk do të atërreqësh do të ujnë mirë. Unë përpoqa të zgjidh pak më të drejtën, që nuk ishte shumë defekt, edhe nuk e kam provuar se si do e bëj punën, po të jeni kurios, do t'ja tregoj në një video tjetër, në ndonjë vlog kur t'jam duke bërë punët. Produkti i radhës është ky kosh i plastik, gati në transparent, pak i bardh, të cilin unë mendoj që ta vendos në tualet për të vendosur gjërat e mia, për t'i organizuar produktet e mia të make-upit, sepse nuk ja kam thënë më përpara, por ju a them tani, gjëja që më mungon tek shtëpia ime është tavolina e make-upit. Unë nuk e kam një tavolinë të tillë me pasqyrë apo edhe me sirtare, dhe për këtë arsye gjitha këto sende mua më duhet t'i organizoj në një farë mënyrë apo në një tjetër. Nuk kam dhënë një fitues për këtë, sepse po të shkoje poshtë te komentet, komenti i parë i cili ishte fitues ishte i edituar dhe unë tani nuk mund t'ja jepja dot fitoren sepse nuk e dija nëse ai kishte edituar gjë që kishte gjetur apo kishte edituar edhe ndonjë shenjë piksimi, e për këtë arsye thash ok, mos tregoj me pa drejt. Nëse kam bërë mirë më thoni, në të kundërt e shpallim atë që ka fituar që është i pari, po po të shkoni dhe ju ta shikoni, do të dalloni që komenti i parë fitues është i edituar. Ky koshi për 1400 lek mendoj që ja vlen, është shumë i mirë, është i fortë edhe mua do më kryej shumë punë. Kalojmë te tjetri. Produkti tjetër për marrë sërish një produkt ushqimore dhe do i mbyll produktet ushqimore, kam marrë biskota edhe patatina për t'i provuar. Këto janë nga My Little Garden. Bëhen me oregano greke, oregano është rigoni dhe me krip mediterane. Paka shumë gjajnë me lejë si një shil edhe për t'i krehasuar, thash ok, po e marrë. Me që se një lejë kushton 500 lek, po, ose 25 lek, në ndonjë ofertë. Kjo kushtoj 1400 lek. Ta shikojmë nëse ja vlen apo jo. Si sasi normalisht ka më shumë. Po ta provojmë edhe si shije. Hajde Mauricio. Dhe ma shër? Po. Nuk ka shumë. Pas kanë edhe më shumë të mirë. Oh, shumë të mirë. Dhe i provosh? With pleasure. Mauricio po lëzë shak. Kam një dorë të qishme. Shumë të mirë. Shumë farë. Super. Merit se janë super qishme. Mi hiq. Pas kësa e shie super të mirë që më ka një patatina, do kalit e një produkt tjetër. Edhe produkti tjetër është një furç nga Douglas.
edhe nëse ju jeni një nga ndjekësit e mi të vjetër, duhet ta mbani mend momentin kur kam qenë në Oman, edhe kisha bërë shopping në Itali dhe ju kam treguar të gjitha produktet që kisha blerë. Dhe në atë video unë ju kam treguar që kam blerë një furçë tek Douglas, të cilën e kam blerë diku te 12 deri në 16 euro, nuk e mbaj mend. E ndërkohë këtu në Tiranë gjej një furçë të Douglas shumë më e madhe se ajo që unë kisha marrë për syt. Kjo është fondatin brush, është për hapjen e fondatinës. E gjej vetëm me 1400 lek ose me 1 euro. U hapita edhe sigurisht që doja ta merja, nuk e di nëse është origjinale apo jo, pavarësisht që në letër shkruhet që është Douglas GmbH nga Düsseldorfi në Gjermani. Edhe kjo furça për hap fondatinën. Tani nuk e di se si do tjetë, por nëse është originale, për mua super vlenë dhe do shkoj do marrë edhe disa të tjera. Nuk i kishte të gjitha llojet e furçave, por kishte disa të Douglas. Po e vendos këtu dhe jam shumë e lumtur që kam një furçë time të Douglas me 1400 lek. Shikojmë çka kemi produkt tjetër. Kemi një tjetër produkt make-upi, cili është një Water Cream Stick Foundation, do më thë një foundation në formë stiku. Do të hap këtu me juve. Është poi Douglas, edhe unë nuk e besoj ende që e kam marrë vetëm 1 euro. Është numri 25, i cili shkruan So Beige. E hapa edhe po ju a tregoj se si është. Është goxha produkt brenda, nuk e kam hapur të gjithin, edhe tani do ta testoj në duar. Ja. Po marr edhe furçën që ta përhap pak. Wow. Më pëlqen shumë edhe ngjan me lëkurën time goxha. Furça është super praktike. Do të rregoj edhe tani nga afër. Të dy produktet i vlerësoj me 10. Jam shumë e habitur, edhe herës tjetër që do të shkoj te ky dyqani, do të flas me shitse, do të kërkoj pak më shumë informacion për këto produktet, më shumë për të siguruar që janë origjinale, sepse nuk dua të vendos në lëkurën time diçka që mund të më japë shumë probleme në të ardhmen me lëkurën, si u kam thënë që e kam shumë delikate edhe më shumë se që më kushton një produkt, më kushton ajo problemi që më lë produktin në lëkurë. Tjetër gjë. Këtë gjë e kam marrë për Mauricion, i duhet ati për të bërë punët. Për të lartë bajnë. Kjo është për të lartë tualetin, na duhet një në shtëpi edhe për 1400 lek, sigurisht që do ta merje. Ja, kjo këtu, bashkë me tasin e saj, super të deformueshëm, nuk është fare e fort, edhe nuk e di se si do ta bëj punën. Do t'ju atë regoj edhe këtu. Bisha ka njërës, kalem të produkti tjetër. Këto janë produkti tjetër, po që unë kam marrë dy copë, sigurisht që është 1400 lek njëri edhe 1400 lek tjetëri. Në këto dy e metalike, dua që të vendos kafet, kapsulat e kafes që ka Mauricio, edhe i mban me pako, edhe ato pakot hapen edhe bëhen romuj këtu në bufe, unë dua t'i sistemoj këtu si pas gustove. Mund t'a bëj një pak tani me juve këtu. Ja ku janë, pakot. Po fus këtu ginsengur. Shumë praktike, jam shumë e zgjuar që e kam bërë këtë blerje. Kjo ka vetëm një dhe po e lë këtu. Këtu po fus lavazën. Se e di që do më thotë pse mi nga tron nëse i hedh kutit. Më ishte shumë mirë atje ku ishin, kishin nevojë. Po kush do t'i argjonte të lekët përveç meje? Nuk e di, njerëz, unë kam shumë qef që të kem gjërat super të sistemuara edhe super të ndara, edhe jo t'i lë kështu. Me kutia aty. Ja, kuti të hapura. Kështu që zemër i këtë sistemuara. Shiko sa bukur? A, e rapsh. Ja, ti vendos këtu. Dhe vendos... Kusha grua botën ka. Po, sigurisht. Jo, këshu, shumë bukur e ke përshtatur. Edhe kalojmë në një produkt tjetër. Kalojmë të budalliqet që kam bler unë tani. Te, nuk e di kush e thot këtë fjalë, por unë do ta përsëris, cila krahin e ka. Tek rapshtina. Rapshtina do me thënë raqe, kam për shtypje. Par hapur ende, të tregoj që këto janë dy zinxhirë për syzet. Kemi ndonjë par syze në shtëpi? Edhe këtu shkruan style your glasses, do me thënë bëj me stil syzet e tua. Shkruan dhe love, me gura, me perla, o zot. Një pëqik syzet e tua të pak të. Ja ku është produkti, do të hapim bashkë. Qënë ka i në qitur këtu në rrata.
Dhe i heq këto bishtat. Tani unë do marrë syzet e Mauricios, ta bëjmë provën këtu. Wow, shikoni sa bukur. Shiko Mauricio. Po këshu i mban këto nga para? Bukur? Po, dhe zeqëm. Do provoj t'ju a vendos këtë gjë syzeve të diellit. Edhe do ja tregojmë ndonjë foto në Instagramin tim. Wow, ndihem shumë fashion me këto syzet kështu. 1400 lek ja vlen për këtë ndjesin që merr. Kështu që kalem te produkti tjetër. Vazhdojmë me budalliqet që blej unë dhe janë këto të dyja këtu. Njëra është një yll, edhe tjetra është një flamingo. Këto janë dy sticker të cilët ngjiten me anë të hekurit në bluzë. Shikoni pak të bluzën që kam veshur, nuk ka asnjë lloj stikeri, edhe do shkoj të ngjis këto të dyja tani. Unë erdha bashkë me bluzën edhe me këto gjërat. Këtë yllin nuk e provova, por provova flamingon. U bë më shumë se 20 minuta që jam atje, tentoj ta ngjis sipas instruksioneve që janë këtu. Unë e bëra dy herë këtë proces. Qëndron pak e ngjitur për momentin kështu dhe pastaj sapo un vesh bluzën kjo gjëja bie. Nuk ishte e thënë që të bëj, kështu që kalojmë një produkt tjetër. Edhe është ky këtu. Një produkt nga Mauricius, e ka zgjetur ai. Mauricio është një person krahasuar me mua shumë më i dedikuar në gjërat e shtëpisë. Edhe vetëm blen gjëra për të pastruar, për të larë. Edhe një ndër këto është edhe kjo sotmja, që është diçka qeramike për të gryer unë. Ka edhe tre fika të tjera këtu në kuti. Edhe do ta testojmë. Hajde ta testojmë. Kështu që mbyll. Hop, e hapim. Edhe i gryem pisto. Wow! Që mos të lave në shumë. Bravo. Sa pikë vë? Unë i vë pikët maksimale kësaj. Blej gjera dhe cilëra. Bravo. Me që se Mauricion e kemi këtu, do marrë një produkt tjetër që është ky produkti super i thjesht, i cili shërben për diçka shumë të rëndësishme për të masazhuar partnerin tuaj. Ose këdo njerëz. Gjithë ju që nuk kemi aftësi masazhimin edhe për tonik, është kjo gjëja këtu, shumë e thjesht. Pa. Që të mos t'ju thonë gjithmonë që jo më vrave, jo bule lartë, jo le poshtë, merë të gjënë, edhe... Të me të prove një ti? Si do mos në shtyllën kur i zore... Për atë çmim që ka, është shumë e mirë, vërtet. Pa. Kam edhe dy produkte për t'ju treguar. Në janë dy maska për fytyrën. Njëra është kjo këtu, nga Garnier. Ka këtu vitamin C, lëng, edhe ka dhe pjesën e maskës në formë letre këtu të vendosur. Do të ketë një procedur që bashkon serumin bashkë me letrën për ta vendosur ne në fytyrë, po unë nuk do ta bëj sot. Kështu që do t'ju atregoj në një vlog live edhe do t'ju ajap edhe një review se si do të ndihem edhe nëse do t'ja vlej. Edhe kjo maska tjetër që nuk është shumë e kuptueshme shumë nga kutia, kështu që unë do ta hap tani me ju. Të pesta këto maskat ndodhen në një kuti prej vetëm 1400 lekë. Shkruan që janë për një lëkur të shëndritshme, ka brenda kolagjen dhe Q10. Nuk e di nëse do ta provoj këtë, duke qenë se është dhe një markë Sense të cilën unë nuk e njoh, por për kuriozitet te vlogu që do të vi kësaj jave, do t'ju atregoj edhe këto produkte. Me të dyja këto maska do shihemi sërish në një vlog. Kemi arritur në fund të videos, mua më duhet tani të sistemoj të gjithë këtë rrëmujën që kam bërë këtu, kështu që juve do t'ju lë, do të shihemi bashkë në një tjetër video. Mos harroni të bëni, ju lutem, një like, një koment, por se cilin nga këto produkte ja ka vlerëtur më shumë, edhe pse unë e di se kush e ka vlerëtuar dhe uroj të jem në një mendim me juve. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tim, është vërtet një motivim shumë i madh të shikoj që ne rritemi çdo ditë. Edhe një subscribe më shumë, ju e dini tani që është një ndihmës shumë e madhe për mua që të shkojmë sa më shpejt në Oman. Kështu që mos e kurseni edhe vazhdo të shihemi në një tjetër video. Pafshim! Sot kam vendosur që dy fituesit të cilët do të kalojnë një ditë me mua ti përgjedh me një program të cilin e gjeta rastësisht në Google. Kam vendosur këtu, siç e shikoni, linkun ku ju keni komentuar të videos së ditëlindjes me Evën dhe tani do të bëj pick a winner.
Dhe fituesi parë është Ajla Fazliu, Urime Ajla. Tani do zgjidhim një tjetër fitues, do vendos këtu linkun. Okay, continue. Presim. Okay, zgjidhim fituesin. Altina Ismaili, Urime, vajza, ju lutem më shkruani në Instagramin tim ose te kjo video pasi të keni lexuar që jeni fituese. Ju dua shumë të gjithëve dhe sigurisht që do të kemi edhe fitues të tjerë në vazhdim. Ju përqafoj shumë.